Pa dyshem se ju i njefni këta persona dhe dini kush janë. A janë në Burg apo janë në Liri? Sa funksionon shteti i Kosovës, po më intereson. Jo, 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 shteti i Kosovës e shqo, Adelina. Ata që kanë kryer atentatin të imbje, janë tre të vdekut. Vdekur? Po, që atit kanë bërë aksident. Ai pas kanë fshima se e kanë kryer atentatin, a? Që atit kanë bërë aksident. Po, fore. Po, aksidenti thotë që ka qenë një improvizum. Ai që ka dhënë urdhër është i lirë. I lirë? Po. Ata që ka dhënë urdhër edhe ma herët jonë në institucionet e Republikës Kosovës. Në institucionet punojnë? Po, jonë në institucionet, jonë Parlament Kosovës, patke se shdo të ashtjapin jonë në Hagë. Qka thujmë titërën? Po. Me gjitha të egzistan shansa që ju të përbaleni me ta dhe të shihni? Po, nëse kërkojnë, po. Unë do t'jem... Do t'jem prezent. A mendoni se një ditë do t'ketë drejtësi edhe për ju? Në gjithmonë kam pas besim edhe kam besim. Edhe pse është dhut drejtësia jonë për institucionet e vendore të Kosovës t'i krymë këto obligime. Të formojnë këtë gjykatë, t'i dënojnë kriminelet që kanë vrarë pas luftës, gjatë luftës, t'i dënojnë vetë institucionet e tona, mirë po me gjatë e nuk u bazja. As unë miku, as Oleksi, as institucionet e tona. Edhe pse kemi prokurorët mirë, kemi gjykosat mirë, mirë po gjithë mund thëmë që komandantët jënë matë fort hala, për ata dhe nuk u zënë me marë. Oh. Për ata dhe është themilu gjykata speciale. Oh. Se njerës e tu nuk u zënë me marë një rast, me zbulu rastin e fetarutit. Oh. Edhe pse i kanë dhonët, i kanë emën me mbjemen. I kanë me emra dhe me mbjemen. Gjithë, i kanë, i kanë. Emën me mbjemen kush... Nuk ka levizur asë gjithë atë aspekt. Nuk ka levizur asë gjithë. 20 e sa vite pas luftës? Ta më nëse 2 vite. Zërët e para në Maleshe, kërë i fitullë të me atërë, kanë fillu presionit të ndaja. A guxojmë të themi që në LDK-n post Rugoviane, pas Ibrahim Rugovës, a guxojmë të themi që është keq përdorur puna atentateve? Apo jo? Jo, është, nuk është keq përdorur, do thësë se LDK-a gjithmonë nuk i ka arru këtu raste, duke përfshirë prej vepritarit Ali Ukaj në Tiranë, kërë është vrarë deri te rasti i fundit në Kosovë që i në vrarë. Mirë po, që dhe mund në lëtë këja atëherë dhe satë, ju ka besu institucionë sigurisë edhe të nga se jënë të ndame. Oh. Jënë të ndame dhe ato është du të akrynë punën e vetë. Prokuria, gjykatat është du të akrynë, pa u urdhër, sa ato jënë për që ato. Kërë ka të pas emën me mbjemën, pëse mas me thirë. Apo rasti i prokurorit Aleksandr Jomezi, rasin e zbulimit e brasis e Gjeman Mustapës, kërë ka thonë që armët që ka vrasë Gjeman Mustapën e ka plegu së dhe fetarutin. Opa. Prokurori orë gjallë, pëse që në morë masa. Po. Pëse që ka së ato në që në interesu. Po. Pëse e kanë ditë që fetarutin në Malishe, pëse që në orë në takim. Pëse së kanë kërku asë i herë. Po, unë nuk i fajsej, unë se e di që jënë të tjerët matë fortë. Jënë komandantët matë fortë, edhe halajën fortë.